është keq thotë që të puthi mamaja djalin e saj në moshën pra plus 20 vjeçare. Jo, nuk është keq. Dëmshuria e prindit për fëmijën nuk mbaron kur. Nuk përfundon kur në këtë botë, deri në frymën e fundit. Pra prindit, fëmija i tij, i duket si një foshnjë e vogël. Dhe mëshira e prindit për fëmijën, pra nuk përfundon kur. Dhe kush nuk mëshiron, nuk mëshirohet. Men la yerham, la yurham. Kush nuk mëshiron, nuk mëshirohet. Kështu vjen në një hadith Muhamedit alayhi salam. Njëherë i dërgumi Zotit kishte pranë ti Hasenin, nipin e ti. Ndërkohë e puth Muhamedi alayhi salam e shikon një arab, pra ai ishte beduin, kishte ardhur nga shkretë e tira. E shikon Muhamedin alayhi salam që puthi nipin e ti dhe tha, ky pra thoshte që kishte 10 fëmijë, asnjërin prej tyre nuk e kishte puthur. Muhamedi alayhi salam i tha, men la yerham la yurham, kush nuk mëshiron nuk mëshirohet. Pra i dërgumi Zotit alayhi salam na mëson që t'i duam fëmijët tanë. Edhe nëse fëmijët pra rriten, edhe nëse fëmijët bëhen të moshuar, përsëri prindi ndjen për ta dëmshuri, përsëri prindi për ta ndjen dashuri.